بسم الله. بسم, الله. بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل أقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم Hamdi të konë Allahu Gjeleshanuhu, salavat të qofshin bë Muhammedin salallahu a.s. Dhe gju estë ndëruar. Kurani është liber i Zotit i cili drejtohet mbar njerëzimit për ta nëzjerur për ersire në dritë, ta shpëtoj njerëzimi në këtë bot dhe në botën tjetër. është i pa diskutua shumë fakti se Kurani në vete nga rëthen vlerat e shumëta dhe veçorite jash zakonshme, sepse është mrekulli dhe i pa konkurua shumë. A ti nuk mund t'i bëjnë balë kritikuesit dhe nuk mund të gjenë në të asnjë lëshim. Kurani është fjale Allah që lëshanohu dhe mesajji ti fundi që ka shpallur për banorët e tokës, duke vullosur me të shpalljet hynore për njerëzimin. Nga kjo kuptojmë se Kurani është vula e shpalljeve hynore e cila ju shpall Muhammedit sallallahu aleyhi sallam e cila është vula e mervë pa dyshim se gjdo shkrojnë në Kur'anin e madruar është fjal e shendë dhe fjal e Allahu Gjeleshanuhu i pandryshueshëm. Allahu Gjeleshanuhu e zbritjatë të ne përmest të dërguarit të fundit, Muhammed sallallahu e sellem për t'ju drejtuar mbar njërzis. Thot Allahu Gjeleshanuhu në Kur'an, O ju njërës, juve ju erdi nga zoti juaj këshila, pra Kur'ani, dhe shërimi asaj që gjendet në kraharorët tuaj, edhe udzime më shire për besimtarët. Kjo është i 57 i surës Junës. Rëdhë vlerës së ledzimit të këti libri madhështor, nuk ka dyshim që pasëdom vlerët e jashzakon shme dhe të larta, bazuar në ajit e kuranore dhe hadithet e penga merit sallallahu aleyhu sallem, ku gjejmë referencët të mjaftuashme se ledzimi kuranit o shumë i vlefshëm dhe ngre lartë nivelin e besimit të besimtarit. Por Zoti në Kur'an, në 19-ën natë të surës Fatir, ata të cilët e lexojnë librin e Allahut, e falin namazin dhe japin nga ajo prej së cilës ne i kemi furnizuar haptazi dhe fshehurazi, ata shprehsojnë për një tregti e cila nuk nje humbje. Dhe thotë po ashtu në 19-ën natë të surës Bakara, ata që u kemi dhën librin dhe e lexojnë ashtu siç është shpallur, ata besojnë vërtet në të kurse ata që nuk besojnë në të, pa dyshim se janë të humbur. Por në mesin djetarve është diskutuar se a ka dalim në mes ajeteve të Kur'anit dhe mes sureve të Kur'anit, gjithësisht a ka ndonjë një sure apo ajet që ledzimi saj është me i vlefshëm se ndonjë një sure apo ajet tjetër, apo gjitha janë të njëta në aspekt të vlerës dhe shpërblimit. Këtë temë e kanë diskutuar dhe janë ndarë në tre mendime kryesore, ku disa thonë që nuk ka ndo një dalim në mesin e sureve, disa kanë thonë se nuk ranë në kuran në egzistojnë sure dhe ajete që kanë më shumë vlerë se sa të tjerat, dhe grupi i tret i djetarve në këtë temë kanë heshtur dhe nuk kanë dhe ndo një mendim të caktuar një grup i dietarëve mohojnë mundësinë që disa sure apo ajete të jenë më të vlefshme se të tjerat, por ato thonë se gjitha janë të barabarta dhe kanë shpërblim të njëjtë nëse lexohen. Imam Zarkashiu në librin e tij El Burhan thotë se sipas Shej Abu Hasan al-Shariut, Kadi Abu Bakr Bakilanit, Abu Hatim ibn Hibanit dhe të tjerëve nuk ka vlerë një rasure mbi tjetrën, sepse gjitha ajetet janë fjalë e Allahut, siç janë edhe emrat e Tij pa dallim në mes tyre. Këtë mendim e mbështet edhe Imam Maliku. Yahya ibni Yahya thotë se të mbivlerësosh suret njëra mbi tjetrën është gabim. Kështu edhe Maliku e ka urryer që të bëhet mbivlerësim i ndonjë sure mbi të tjerat, sepse mbivlerësimi i njërës nuk kupton mangësimin e tjetrës. E kjo për fjalë të Allahu xhaleshan është e pamundur, sepse fjala e tij është një dhe gjitha e vërtetë. E nuk mund të nëmblersohet. Gjithashtu thonë se nuk ka as një tekst kuranor i cili aludon në mënyrë të drejt për drejt që ka mbi vlerësim të ndonjë sureje apo ajetin bitë të tjerët. Por se në basta ajetëve të kuranit, shojmë se Zoti flet në mënyrë të përgjithshme për vlerë në kuranit si tërsi. Pre atyra ajetëve, do të veqojmë disa edhepse numëri tyre është i shumët dhe nuk mundemi të i përmledhim të gjitha në një temë. Zoti thot në kuran, me dëvërtet ledzimi kuranit në agim është i përcielur. Mande i kemi ajetin Eli Flamim, kjo është një liber që nuk ka dyshim në të. Tho gjithashtu, o ju njerës, juve u ka ardhur argument i qartë prej zotit tuaj, dhe ju kemi zbritur një dritë të qartë. Apo ajeti, o ju njerës, juve u ju ka ardhur një kshil e qartë dhe shërimi për ata që është në gjoksa, uldzim dhe më shirë për besimtarët është edhe ajeti Elif Lamra, është liber që ta kemi zbritur për të ndzjerur njërzit me lejnë e Zotit pre ersire në dritë dhe shumë ajeti tjera. Edhe në për shumë hadithet për nga mirë al-Islam, shohim vlerën e përgjishme të gjdo pjesë të Kur'anit në mënyrë të njëjtë, pa bërë dalim dhe ndari në mestyre. Pre këtëre haditheve, e kemi për cilin e Uthmanit, radi radiallahu anhu, se për nga mirë al-Islam ka thënë, më i mirë i prejush është a që mëson Kur'anin dhe u a mëson Ashtu për t'ciel Abdullah ibn Umeiri radhiyallahu anhu, se pejgamberi alayhis salam ka thënë, nuk ka azili për posën dy persona. Njeri u të cilit Zoti, do të Zoti i ka dhënë, do të thot dije për librin e ai e lexon atë gjatë natës. Po ashtu Abu Umama al-Bakhili radhiyallahu anhu tregon se pejgamberi alayhis salam ka thënë, lexon një Kur'anin sepse ai do të vinë në ditën e Kiametit si ndër për lexuesin e tij. Si dhe kemi për cjellin e Omerit, radi anhu se për nga Meri a.s. ka thënë, Allahu e ngreh me këtë Kur'an një popull dhe e shtron një tjetër. Po ashtu për cjellin dhe Abdullah ibn Mesudi, radi anhu se për nga Meri a.s. ka thënë, ku shledzon një shkrojnë nga Kurani, a ka <clears throat> një të mirë. E qdo e mirë shpërblet me dhjetë të tila. Nuk them elif la mi shkrojnë, por elif shkrojnë, Lam shkrojnë, Mim shkrojnë. Ka dhe shumë hadithet tjera por ne nuk do të zgjerohemi më tepër pasi mendojmë se janë të mjaftueshme për të kuptuar se Allahu xhaleshanu dhe pejgamberi alayhiselam e kanë vlerësuar në tërësi Kur'anin dhe nuk kanë ndarë në një pjesë prej tjetrës. Argument tjetër për këtë çështje, të cilin e përmendin ky grup, është edhe fakti se mu ato hadithe që bëjmë fjalë për përparsi të një sure ndaj një tjetre kanë kundërshtim në mes vete. Për shembull, në një hadith thuhet se Fatihaja është sure më madhështore, Kurse në hadith tjetër thuhet se sura Bekara është më madhështore. Bile disa dietar të cilët përfaqësojnë këtë mendim shkojnë aq larg saqë thonë se hadithet e tilla që flasin për prioritet të sureve, njëra ndaj tjetrës, janë të falsifikuara, sepse një pranim të këtij falsifikimi e kanë dëshmuar vetë transmetuesit e disa prej këtyre haditheve. Kur e kam pyetur Nu Ibni Abi Maryam se nga ai i siel a i hadithet që i transmiton i krimen nga Ibni Abasi radiallahu anhu në lidhje me përparsin e disa sureve, a është përgjiju. Un i shihja njerëzit duke u larguar nga Kurani dhe lecimi ti, e u mereshin me fikhune e bua hanifës dhe me historin e Muhammed Ibni Ishakut, atëherë thot i sola këto hadithe me qëllim që tu atërheqë vëmendjë njerëzve ka Kurani. Po ashtu Abdurrahman Ibni Mehdiu ka pyetur Meiserën. O Meiserë, nga i ke marrë këto hadithe që tregohet se kush e lexon këtë sure e ka këtë shpërblim? Ai tha, i kam falsifikuar për të nxitur njerëzit të lexojnë Kur'anin. Zërkëshiu pas të i thot se prej atyre që e përkrahin mendimin se ka dalim në mesureve dhe ajeteve, është edhe Ishak Ibni Rahawehi dhe të tjerë. Ata thonë se nuk mund të jetë e barabart një ajet ku përmendet Allahu Gjeleshanu, si ajeti kulhu Allahu e thuaj, aji Allahu është një, të jetë të ti barabart me ajetin të betje da e bi lehebin wa tëbë, u thafshin duar të e bu lehebit dhe u thanë. Dhe mbi këta mendim e ka përpiluar Imam Gazaliu, librin e ti, El Musemma, Bijawahir il Kur'an. Edhe Ebu Bekr el Arabiu e mbështet këta mendimë. Zerkeshiu përmend edhe mendimin e Hulejmiut, i cili është prej atyre që mbajnë qendrim se ka dallim në mesureve dhe ajeteve, pasi edhe vetë Zoti në Kur'an thotë, do të sjellim një më të mirë dhe më të dobishëm sa ai apo të ngjajshëm me të. Kjo është ajeti 106 i surës Bekare. Ky grup mbështeten edhe në një numër të madh të haditheve që flasin mbi vlerën e sureve të caktuara dhe ajeteve të ndryshme. Ne do të përmendim disa hadithe sa për të qartësuar qëndrimin e këtij grupi, për të shtuar se ekzistojnë për çdo sure nga një apo më shumë hadithe që tregojnë mbi vlerën e leximit të tyre. Ne nuk do të zgjerohemi shumë në këtë dritim, por do të sjellim vetëm disa hadithe për të vërejtur krahasimin e mendimeve të dietarëve. Pre këture hadithve të shumëta veqojmë hadithin që e transmiton Ibn Abasi Radhjallahu anhu Se në një rast, dherisa të ki i Allahut Salallahu a.s. ishte Gjibrili u dëgjua një kërsitje Gjibrili shikoj drejt qelit dhe tha Kjo është për shkak hapjes e një dere të qelit E cila nuk është hapur as një her Pasta i shtoj Pre atje zbriti një melek që i erdi të dërguarit sallallahu alejhi dhe selam dhe i tha: "Myshde për dy drita që të janë dhënë ty, e nuk janë dhënë një të dërguari para teje." Elhamdulillahi Rabbil alamin Fatihatul Kitab dhe dy ajetet e fundit të surës Bekare. Nuk do të ndodh të lexosh shkronjë për tyre, e mos të jepet ajo që ke kërkuar. Gjithashtu për cilët prej Abu Said el-Muala radiallahu anhu që thotë, Isha duke u falur, kur më thiri dërguari a.s. Mirë po unë nuk ja ktheva për gjigjen delë se e mbarova namazin. Kur e mbarova, shkova tek aji e më tha. Pse nuk erdhe? I thash, oj dërguari Allahut, isha duke u falur. A i tha, a nuk ka thënë Allah që le shano në kuran, o ju që keni besuar, për gjigju Allahut dhe të dërguarit? Tha, para se dalësh prej gjamië, do të mësoj surën më madhështore në kuranë. Pastaj më mori për dore dhe kur deshi të dalë prej xhamisë i thash: "Më the se do të më mësosh se cila është kaptina më madhore në Kur'an?" Ai tha: "Po. Kjo është Elhamdulillah, pra surja Fatiha. Kjo është ta të përsëriturat dhe Kur'ani që më është zbritur." Nga Abu Darda radhiyallahu anhu, për cilës se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë: "Kush imson mëson 10 ajetet e para të surës Kaf, do të ketë mbrojtje nga dëxhalli." Në Një verzion tjetër thua dhjetë ajetet e fundit të surës kefë. Nga ebu Said El Khudriu, radhja lau anhu të regoce për nga me i realislam, u ka thënë shokve të ti. A nuk dëshironi dikush për jush që të ledzoni një të tretën e kuranit brenda një nate? U habitën shokët dhe thënë, kush mund që ta bëj këtë ojë dërguar i Allahut? A i tha, kul hu Allahu ehat, Allahu samet është një të tretë e kuranit. Imami i Math, Abu Hanife, në lidhje me dalimi në mes ajeteve dhe sureve kuranore, thot. Ajetet kuranore në koptim të të folurit janë të barabart në pikpamjet të vlerës dhe të madhëris. Përveç se disa prej tyre kam vlerë si pas lëndës së vetë dhe vlerë për shkak të karakteristikës e përmbajtjes, si për shembul. ajeti kursi, pas i kursi, pasi që në të përmendet Allahu i madhruar, madhria e ti, cilësit e ti, Në këta jetë bashkohen dy vlera, vlera e përmendjes dhikrit dhe vlera e ati që përmendit në të. Kurse na jetët në të cilat bëhet rëfimet në bio besimtarët, është vetëm vlera e përmendjes e dhikrit, por jo edhe vlera e atyre pa besimtarve që përmendit në të. Shojmë se imam Ebo Hanife ka bërë një balansim në mes të këtyre dy mendimeve të kundërtatë të djetarve, ku divergjensën e shmang nga kjo temë duke bërë me dije se gjitha ajetet në Kuran janë të barabarta për nga aspekti dhikrit. Pasi prej gjdo shkronje fitohen nga 10 shpërblime, qoftë ajo në filim apo në fund të mushafit. Ledzove në surën bekara apo në surën hugjerat, kurse se i përket dalimit, bëhet në aspekt të përmbajtjes sepse disa jetë e përmbajnë emrat Allah e Allahut xhaleshanuhu, cilësitë e tij. Flasim për një shmërinë dhe adhurimin e tij, e për këtë shkak atyre u ngritet e parsia. Kurse ato jetë ku përmendet faraoni, Abu Lehebi, Iblisi dhe njerëzit e këçi, ato kanë vlerë për nga aspekti i dhikrit, sepse edhe përmes leximit të tyre fitojmë shpërblim, por nuk mund të arrijin emrat e tyre vlerën e emrave të Zotit. Andaj dha ajeti Kursi apo surja Ikhlas ka më shumë përparësi sa ajetet apo sure të tjera. Si të qoftë, për muslimanin është e rëndësishme ledzimi kuranit, sepse ledzua nuk ngell pa shpërblim, qoftë e përkrahi me ndimin e parë apo të dytë. Qëtë dy grupet janë dakord se ledzua si fiton shpërblimet e shumëta dhe nuk privohet nga mirësit e ledzimi të kuranit. Kështu që ne duhet të përpikjemi sa më shumë të jemi të lidhur me kuranin dhe të ledzojmë atë vazhdimisht në shtëpi tona dhe të imsojmë edhe fmijet tanë të jenë të afert me të dhe të mos i largohen ledzimit të ti. Për fund ju ngelni për zemërsisht të përshëndetur me përshëndetin Islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhan kolom bi hamdik, është dhe la ant, është tauk fërkla të